Përshëndetje të ndëruar shikuesin e me edicionin e lajmeve në radio-televizionin e Kosovës. Ministri i Punëve të Brendshme Gjerar Sveçla ka shprehur shqetësimin për qasjen destruktive të Serbisë, si dhe gjuhën kërcënuese në raport me Kosovën. Këto deklarime ministri i Brendshëm i bëri gjatë një takimi që ka pasur me shefën e divizionit për operacionet të shtabit të përgjithshëm të NATO-s, Ariela Viehe. Sveçla dhe zyrtarja e NATO-s folën për situatën e sigurisë me theks në veri. Kam shprehur shqetësimin për qasjen e vazhdueshme destruktive të Serbisë, si dhe për gjuhën e veprimet e saj kërcënuese në raport me Republikën tonë, theksova rëndësinë ndëshkueshmërisë së ekstremistëve të dhunshëm e terroristëve, si garancie mospërsëritjes së sulmeve me të cilat jemi ballafaquar së bashku me pjesëtarët e KFOR-it, ka shkruar Sveçla. Vazhdoj me lajme të tjera, kryeministri Albin Kurti ka bërë homazhe në përkujtim të 25 vjetorit të masakrës së studenicës në Istok. Nga studenica, kryeministri kërkoi që përgjegjësit e kësaj masakre të dalin para drejtësisë. 25 vjet janë një kohë e cila nuk na e shlyn neve kujtesën, përkundrazi na e ngrit zërin edhe më shumë për drejtësi. Sepse para 25 vjetëve këtu janë vra 4 nëna edhe 4 vajzat mitura, të moshës prej 12 dherin 15 vjeç. 4 vajzat mitura edhe 4 nëna dhe kryeplaku i fshatit. Pra ata pas kësaj vrasje mizore i kanë hedhë kufomat në pusë, sepse shqiptarët ju kanë penguar edhe të gjallë dhe të vdekur. Kriminelve nga Serbia edhe trupat e vdekur të shqiptarëve ju kanë dukur që përnojnë. Dhe preokupimi ty në kryesor nuk ka qenë dilema atë bëjnë vrasja jo, po qka të bëjnë me trupat. Dikuj kanë zhvarosur për t'i dërguar në vareza masive në Serbi, diku tjetër i kanë djegur e diku edhe i kanë hudhur në pus. Edhe kryetari Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradina, i ka kujtuar masakrën e 13 prillit të 1999 në Studenicë të Istogut. A i tha se kujtimi i martirëve dhe sakrifica e tyre është motiv për t'i kultivuar dhe mbrojtur vlerat për të cilët ata dhanë jetën. Në fshatin Studenicë të Istogut, muaj i prill sjell dhimbje kujtime për 9 bashkombës që regjimi sërb u amori jetën në mënyrën më barbare, të tantareve të familjes Lipaj dhe një të familjes Zeqiraj. Të rrethuar në shtëpi nga forcat kriminale sërbe, ata u nxorrën jashtë në oborin e shtëpisë dhe u ekzekutuan nga afërsia. Pas ekzekutimit, armiku trupat e tyre i hodhin në bunarin afër shtëpisë, të cilin më pas e shkatruan për t'i humbur gjurmët e krimit monstruoz, ka shkruar Haradinaj. Kreju AK-s ka kujtuar edhe ngjarjen e rëndë në familjen Zeka dhe Hoxha të fshatit të vjetër të Ferizajt. Ndërko, presidenti Avjosa Osmani dekoroi post-mortem pjestarin e UÇK-s Francesco Bajder, i cili ishte pjesë e brigadës 138 Agim Ramadani. A ishte dekoruar me urdhërin Herc të Kosovës me motivacion për trimërin dhe sakrificën për lirin e Kosovës. Urdhër ju dorzua vëllajt të erojt Alfredo Bider, i shëqëruar nga familjar dhe ish udhëheqësit e brigadës 138 Agim Ramadani dhe betejës Koshares. Kosovës ka dhënë detaje në raportin 24 orë është lidhur me vrasjen që ndodhi dje në qendrën për punë sociale në Ferizaj, ku një 21 vjeçare u vra nga ish bashkëshorti i saj. Sipas policisë, 36 vjeçari për motive ende të panjohura ka shtënë me armë zjarrin ndaj ish gruas së tij dhe vëllait të saj, ku e ka vrarë 21 vjeçaren dhe e ka plagosur të vëllain e saj, i cili pas trajtimit mjekësor është liruar për në shtëpi. Rasti është cilësuar si vrasje e rëndë. Vrasësi i 21 vjeçares Valon Aliu tashmë është paraqitur para gjykatës themelore në Ferizaj. Më njëherë pas vrasjes së 21 vjeçares kanë ardhur reagime të shumta nga presidenti Osmani, kryeministri Kurta, ministri Gjelal Sveçla dhe ministri i drejtësisë Albulena Agjiu, të cilët e kanë dënuar ashpër këtë akt të shëmtuar, duke kërkuar drejtësi për rastin.
Kolektivi për mendim dhe veprim feminist ka njoftuar se të hënën nga ora 17:30 do të organizoj protest në sheshin Zahir Pajaziti në Prishtinë si përgjigje kundër vrasjes së gruas në Ferizaj. Kjo organizat do të kërkoj që siguria e grave të trajtohet si urgjencë kombëtare. Kolektivi për mendim dhe veprim feminist ka thënë se vrasja e fundit tregon se gratë në Kosovë nuk janë të sigurta askund. Edhe një grua tjetër u vra në sytë të shtetit, edhe një jetë e humbur që kumbon luftën që na është shpallur grave në Kosovë e që disa nga ne po i vret. Ky rast i femicidit është duke treguar që vajzat dhe gratë në Kosovë nuk janë askund të sigurta, thuhet në reagimin e kësaj organizate. Ndrojmë temë të informacionit, Ministri Punëve të Brendshme i Kosovës Gjelal Sveçla dhe i Shqipërisë Tauland Balla në shkruan sot marveshjen e cilja mundëson lëvizjen me procedurat të shpejtuara për gjatë 9 muajve për qytetarët e Shqipërisë dhe Kosovës në pikën e kalimit kufitar në Morinë. Periudha e përfshirë është nga 1 muaj deri më 30 shtator dhe nga 1 nëntori deri më 28 shkurt. Jam shumë i lumtur që sot në këtë vënd historik të jem bashk me mikun tim, Ministrin e Brendshëm të Kosovës, Zotin Sveçla, për të shkruar bashkërisht një faqe tjetër në këtë kapitull të ri të marrëdhënieve të shkëlqyera midis dy shteteve tona, nisur nga vullneti dhe angazhimi i përbashkët mes qeverive të dy vendeve tona dhe mes dy kryeministrave për të vijuar politikat për lehtësimin e qarkullimit të shtetasve në pikat e kalimit kufitar mes Shqipërisë dhe Kosovës. Me këtë marrëveshje ne, siç edhe tha ministri Balla më herët, lehtësojmë kalimin e shtetasve ton, por po ashtu do ecim përpara në marrëveshje tjera në mënyrë që qytetarët e vendeve tona të mos të ndijnë asnjë moment asnjë kufizim, a të realisht as mos të dinë se ku ndodhen. Thjesht të dinë që janë të mirë së ardhur, qoftë në sezonin verror, qoftë në sezonin dimror, qoftë në Kosovë, qoftë në Shqipëri. Ministria e Arsimit e njoftoi Komisionin Qendror Zgjedhor se bazuar në ligj komunat kanë kompetencë ekskluzive për shkollat në territorin e tyre. Ishte KQZ-a ajo që pyeti Ministrinë e Arsimit mbi këtë çështje për sigurimin e qasjes të qendrave për votimin e 21 prillit në 4 komunat veriore. Për shndërrimin e shkollave në qendra votimi, kërkesën e vet tash KQZ-a duhet t'ia drejtojë kryetarëve të komunave në Mitrovicë të Veriut, Leposavić, Zubin Potok dhe Zveçan. Presidenti i Shteteve të Bashkuara Joe Biden ka thënë se pret që Irani ta sulmojë Izraelin shumë shpejt, derisa po rritet frika për hakmarrjen iraniane dhe për hapjen e konfliktit në Lindje të Mesme, pas një sulmi ajror izraelit që vrau komandantët e lartë iranian në fillim të këtij muaji në Damask të Sirisë. Izraeli nuk e ka pranuar sulmin ndaj një konsullate iraniane në Siri, por besohet gjerësirë se ai ka qenë prapa tij. Zyrtarët amerikani kanë thënë CBS News se një sulm i madh ndaj Izraelit mund të ndodhë së shpejti. Izraeli thotë se është gati që të mbrohet. Presidenti amerikan Biden i ka thënë Iranit mos e bëj. Ne jemi të përkushtuar ndaj mbrojtjes së Izraelit. Ne do ta mbështesim Izraelin, deklaroi Biden. Irani mbështet Hamasin, grupin palestinez që lufton Izraeli në Gaza, si dhe grupe të ndryshme përfaqësuese në gjithë rajonin, duke përfshirë disa si Hezbollahu në Liban, që shpesh kryen sulme kundër izraelitëve. Tensionet në rritje kanë bërë që vendet, përfshirë Shtetet e Bashkuara, Britaninë e Madhe, Indinë dhe Australinë, të paralajmërojnë kundër udhëtimit në Izrael. Gjermania u bëri thirrje qytetarëve të saj që të largohen nga Irani. Kryeministri i Izraelit Benjamin Netanyahu është takuar me anëtarët e kabinetit të tij të luftës mes paralajmërimeve. Qeveria izraelite nuk ka dhënë asnjë këshill të re për popullin e saj përveç udhëzimeve ekzistuese për të rezervuar ujë ushqim për 3 ditë dhe ilaçe thelbësore. Radio izraelite megjithatë raportoi se autoriteteve lokale u ishte thënë të përgatiteshin për mundësinë të një sulmi, duke përfshirë dërsimin e gatishmërisë së strehimoreve publike. 13 persona u vranë në sulmin me raketa të 1 prillit në konsulatën iraniane në Damask.
Ata përfshinin udhëheqës të lartë ushtarak iranian me syre General Mohammed Reza Zahedi, një komandant i lartë i forcave elitare të Iranit Kuds në Siri dhe Liban. Zyrtarët në disa vende janë përpjekur të largojnë Iranin nga nisja një sulmi, nga frika se mund të ndezë një luftë më të gjë rajonale. Konflikti ka parë gjithashtu Izraelin të shkëmbej zjarë pothuajse çdo ditë përgjatë kufirit të tij verior me Hezbollahun, ndërsa grupet e mbështetura nga Irani në Irak dhe Jemen janë përpjekur ta godasin territorin izraelit si dhe bazat e SBA-s në Irak dhe Siri. Lëvizja Huthi e Jemenit ka sulmuar gjithashtu anijet në detin e Kuq, duke fundosur të paktën një anije dhe duke bërë që SBA dhe Britania e Madhe të kryejnë sulme ajrore ndaj objektivave Huthi në Jemen. Të ndërruar shikuesi, ishte kjo të ra për këtë edicion të lajmeve. Faleminderit për vëmendjen, miru pafshim.